كوني يوتيوبر كوني جيمر امير سرت من جيم كاست تي في وني ماتسي يوم شتو مي حمزن يلا تدوي روكيت ليج دونا مي في تو روكيت لاغوه روكيت لاغوه تشاسا يا نيسي لويا وانا كومي في تو تي ان شوي باك زون اوه تشي تاجو لا تي او سا كم بيت كيو جوي شوك تشي شي فاغا حمزه كواتشيف ملوت Rocket League është loja ime e preferume, sa është edhe... Po na... Kristian Ronaldo! Kuuu, se ka këllë! Nuk dhja do na mi jep me njere... Ose me marrë me njere gollet... Njëm doke që e ekspedova... Jo, shtinen! A këti të gollet që... Po, jo, më kom të gollet... E pse s'li vrite? Po, unë një vrite për... Qërë kum ki bloku? Qërë kum ki bloku? Qërë? Që kum ki bloku? Ti më gjujte! Se më gjujte! Se më gjujte! Qysh më gjujte ti më blokove? Qysh më blokove? Blokove me lagu popin, more! Veqem ki bo nervoz tash... Dojsh me... Me jep një kolu me! Këta ku kanë të fort... Që jem të lujt me ta... Gjujte topin! A, po veq... Une do të me gjujt topin! A, gjujte! Le, le, le! Kështu... A, pa, pa... Kështu! Jo! A, me repusin! Mosu tut, mosu tut! A, me repusin! Mo, a hepi na? Ja, ja. Ja, ja, mosin ta një golla, ja, ja! Kjo, kontra! Mo! Ku e ka nali? Ku e nali? Ma largoj! O, ku kanë të forë, sa ku kanë të flejtë këtu! Ali, që, jo... Mira, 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 gjithë të dobi. Mo, ku i në ngollë? Jo! Jo, normal se largova! Jo! Jo, normal se unë jëmë qëtu! Ku? Ej, nuk jeni të e prekë ju dy topina! Unë e preka! Ti me e prekë, ja? E gjyta, qëto? Gjë! Mo më në largoj pisi! Nga një shpet, një unë të të vërë, e hongrem, e hongrem! Jo se e më kërëqam za këtu! Qa të bo kjoj, qa du me bo une me 12 bus të regomit? Mos... mos i një gola gjo? Qa ashtu? Jo! Ti gola i! Shpejt! Ate se ljargova pak! Mos u të zoni! Ku ashtë? Qe? Qe jam të shku të gola? Pa, pa! Shytja futa! Mo e ljargoj! A ljargoja? Po... E ljargova... Jo! Qfar deshje e fort... Mo! Jo! Mo, jes! Fryje tash! Fryje! Kjo është! Kjo është! Kë... Busti e... Busti më ka pështu mu... Ooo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 
A, se ka kap që jo. Gjumë, gjumë, falim diri kush ka gjithë zikur, kush? O. Ta shë kena... Mo! Jo! Mo e shtynë shumë. Bravo, e shtyva. Mo, mre, e, sënë të elonë. Topin heq me prejkë. O, largu mre, top. Fryet që ashtu. Që janë i shtytje? Mo, mre, se kom djenja të elu që t'lojune? Jo, e gjenuin. Ja, e largova. Kjo hini gola, qëfar gole e? Qëfar gole, nuk ka normal kjo e? Qëfar gole e? E kom pa prej fillimit, vesh qëre? Qëre? Këta jënë të thonë tash kush, okë? Ma fërës! Këllin gjerë këpër këtë boost. Gjo e të stopin. E largovë unë, hajde. Që kjo është? Moj, me më të opinioni! O, petë jakë theva.
Че koš? Че. Ок си ја? Тук си те голем. Те голо ок сева. Бусти мене. Бра. А джуйте. Пом докато като ме роте гола баш. Е, епен, епен! Ме пос бус се киша нова, чекуа нова. Чекум карај, чекуа нова, чекуа. Чуне, о, ме пос бус се киша нова. Колко пропакени конто е нова, е. Люф тока бот. Представ, шед, бич. Нема, цак бус му... А джуйте топина? Бо, джуйте, шум лярги ком джу... О, е, кви, не епе гол, сикуру не подаме ја гол. Што е ти? Бре, сад бу, што е? Браво! Хајде јаш при контра! Јепи ти куш! О! О, ама пустим, бре! Јо! Ах! Уче ја ком фруйте гола, ста ше е! О! О, штине! Ештина! Ештина, браво! Ештини, кој куку, ко мујт ме шти е! Еле, кто ко мујт ме шти е? Ко веќе хом кцуја кон капор цуј топи не? По јони, јони. Уни хом кцуја кон капор цуј топи. Јо ме стоја на 30 секунда ент ноја. Дошта да нани. Дошта. Јо! Мо, мдуј да друг! Јо! Миро, штој? Браво. Мо. Браво, мера бустин. О, мамурен бустин. Ко шо ќе ти? О, и Никола! Јо! Јо! Браво! Мо, као топи мре? Јес! Фитум! Фиторе, синчерте! А, и третјо! Жоре! И третје! Но пак ме кцуј! Уии, че ќе јуне! Шо? Екем лјучет лој... Edhe nuk kena kohë ma shumë me lujt lojna. Ma mërmendja si u ka pëlqy që kjo video. Ty e t'ka pëlqy? Po. Ka t'ka zoma në i mendim për qëtë lojë, tondin mendim, që kina bona? Si jo, ma kërgjës kam bona. Po veqë, qësh, ki bo bile mbrojtje? Eh. Asë mbrojtje s'kom bo. Qësh mërë s'ki bo mbrojtje? Po më vjen kese s'po mund në me lujt edhe i lojt se mund duhet qëtash me dalë. Më shku shpejt. Pa ja, junguca. Pebojmë edhe i loj, bre, ej. E nalë, nalë. Te kalaja e ulqinit. E hongrem një gol. E hongrem një gol. Veç për një minut. Për 5 sekonda e kem hongrem një gol. Po kjo veç fati i këtynve. Veç fati i këtynve. Veç fati që kem. Veç fati. Qërë një tash? E, nështë është. Hina tje, shko tje. Nështë është ti fort kjo. Ate se promleva bre. Vesh të market bus se duar të sulmi. Njekeni topin, njekeni vlo. Nësëm rini mi dis. Qashtu, bravo, hini. A hini? Da! Hini, shtin t'i kush. Bravo, hini. Shtine! O! O, shtine t'i kush bre. Jo! O, ta shtena, o, ka do me i... Jo, hini, jo, sini. Jo, hini. Ja, e lërgua pak, e shtiva. Jo, u këthy, mo, u këthy, bravo. Frye, bravo, me rebustin. O, e këthej. Ku e këthej? Vështë sa ma qatë bust, atë, ma mure me rebustin. O, e lujta po mirë, Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Që kjo e më në hamë zëko? Cristiano Ronaldo e hapite me portierin atë! Qa pra Cristiano, merci! Hazë dë futë! Hazë dë shko atje! Nasik, bro! Jo, jepem na. Qëre, qëre ku më ka kalu topi, qëre? E di, e qëre me shpecikre, e di. Bravo, e. Që ka prekve që ka dane? Asist. Sull.
ти në sulm. Bra. Nuk që ka epqa shto. Po presim piqë të ujtë. Shpi marim qëta boost, ha? Bra, Hamza! E ktheva topin, E kthe në të neve. Gleba që të posnu! Hazë fëtë... E ktheva që shukëm kthej bu... Topin, a e ktheva? Bra, qashtu. A gjitha. O, mo ka gola jon. Mo. Bra. E hekim. Jo, se hekim iq! Hini, dy, kuku. Po, mun karo, që... E qova të... Që kjo, jo, një më rekavec. Ja. Ja, mire kanë jep. Kanë pritë, kanë jep këto mire kanë jep, a? Mire kanë jep. O, frombore, pa... Po, që shkome me e pune, bre? Lob. Veç pak, një më se... A, ma mor boostin, bre. Hojni, more. More hajn. O, që ja kom këthy ato. O, që ja kom këthy. Shkojmë të gola. Hajtë shpej, gjyri të gosh. Të gola jam. O, se kapa. Bra. Hajtë. O, shtira. Deshta. Ku jeni votë ndajt ju? Po në deshte me shti, A deshte me shti. Deshta dhune. Po që, a, se ka... O, jepen. Bro, e. Na pështoj i këtyn, vej. Këve o këtë. Jo, e largova, bre. Largova. E largova në deshta shet? Gol drej? Që sa po ma hine. A, e dikosh gjë? Gjë mërë dikosh? O, ma ku ka kalu? Jo. Po topi. Ut! Jo! O, ma! Kuç ka ka bo të lovish të ka? Dëdë. E largova pe. Mere boostin. O, se kapi. Jo! Ma! Ku je të najti qërë? Që më ku të kolla? Ku je të nejë? Po ku je? Qka e të bua ti? Qka bua në erdhe këtu? Qka... Ese po të fishu pjaka. Ku? Do na me hub ljojnë tani. Po këtu të gode. Bravo. Shti në gol, bre, bravo. Bravo. Asta një gollë që kom jep. Wow. Bravo, Jaran. I fort je. Has zfcvc. Asta një gollë që kom jep. Ku më ka kalu topi? Ku? Bravo, Hamza. Hajde ti kush është. O, më shtyti! Ja futa shtyt, po më shtyti! Jo, kthy! Pusti! Ktheva. Mos ta ndin, ani sy... Mo! Katër! Po katër, pse që ku po flen ti? Na mytë të ne! Katër, a? Edhe një minut ka shansa me fituna. Ko shansë me fitu. Një minut. Vojnë minut, a o së janë shka kena me fu. Hupe, me marë, e mure me dhe qëtë gol, që? Që. E hupen! Qëve? Yes! Jo, qëve kush? Hale, paso. Paso. O, vetë unë jom me qëtë top të u marë. Kush ka myt? Që tash pa murën, ku jeni ju marë vla? Që, ku jem të gola? Bravo. Traj, hupem. Mo! Gjë mërë t'i kusha në shpit? Ku o topi? Që kjo me ta hup topin, që që t'je? Hajde, bravo! O topi! Bravo! Gola topi! Bravo e!
Браво, газ! Браво, кога лютор, кој на ханзир се тлюја. Е, чу, чу, шокон ко, браво. Браво. И, јас и го. Чу, шокон ко. Браво е. Но ставај ме да нико. Јо, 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 Shkojmë të overtime kush e jap gol, fiton. Ku? Ku to? Ini, ini, ini. Të na? In! Bro! Qysh morë kjo? 50% asist. Fitu me. Pasë një gol. Qërë e une e kumë prek, a kjo ka kështu bashke. Qvar loje, qvar fitore. Bravo! Se pa, s'ko dërt. Bravo shok më mërë mene, jasë u ka përqishë kjo video. Mosë me bo share, like, comment. Që morë unë eksi santa, pjafu si me kujt me njere. Shihemi të nashme, fajnë deri të le. Hazë zëpëtësë. Hazë zëpëtësë. Shihemi.